Përdorimi i afatgjatë i aspirinës zvoglon rrezikun e shumë llojeve të kancerit. Një studim i ri shkencor ka zbuluar se përdorimi i aspirinës për një periudhë të gjatë kohore e zvoglon zhvillimin e disa llojeve të kancerit. Hulumtimet kanë përfshirë mbi 60.000 njerëz dhe në bazë të eksperimenteve është zbuluar se përdorimi i afatgjatë i aspirinës ka ndikuar në reduktimin e rrezikut për zhvillim të leucemisë, kancerit të mushkërive dhe atit të prostatës. Për këtë studim, hulumtuesit i kanë krahasuar pacientët të cilët kanë përdorur aspirin për mesatarisht 7 vite, me pacientët të cilët nuk kanë përdorur aspirin fare, dhe kanë parë numrin e pacientëve të cilët pas disa viteve janë diagnostikuar me kancer. Ata të cilët kishin përdorur aspirin kishin patur 47% zvoglim të rrezikut të kancerit në mëlçi dhe atit të ezofagut, 38% zvoglim të rrezikut të kancerit gastrit dhe 34% zvoglim të kancerit në pankreas dhe 24% zvoglim të rrezikut të kancerit kolorektal. Aspirina duket se nuk ka patur ndonjë ndikim në rrezikun e kancerit të gjirit, fshikzës dhe veshkave.